Instituti Demokraci për Zhvillim me Selin në Prishtin tha të mërkurën se fillimi i agresionit rus në Ukrainë më 24 shkurt bëri që brenda pak ditësh numri i artikujve të publikuar në median online në Kosovë të rritet për 273% në krahasim me muajin janar. Një rritje e tillë ka bërë që të shtohet edhe numri i artikujve që përmbajnë shtrembërim të informacionit. Në një studim të këtij instituti me temën raportimi i lajmeve nga portalet online dhe ndikimi te publiku, thuhet se në periudhën janar-mars 2022, 176 artikuj të shpërndar në median online përmbajnë, siç thuhet, çrregullim informacioni. Çka është drejtur më shumë është se lajmet me çrregullim të informacionit janë shpërndar shumë më shpejt. Në disa raste brenda ditës, një lajm i publikuar në media shtetërore ruse është ripubliku shumë shpejt edhe tek na, e që kjo me këtë kemi vrejt që shpëndarja informacioneve mujna me thonë që është në shumë e madhe, sidomos në mosëm në gjuhën serbe, ku kanë mediat ose portalet online kanë të rikëqyrë edhe paralele në mes luftës Kosovës, bombardimeve të natës edhe agresionit në Ukrainë. Shpërndarja e shpejtë e artikujve të tillë, tha Drenusha Canolli, hartuese e studimit, ka ndikuar edhe në nxitjen e urrëties dhe ndasive të brendshme në Kosovë. Po ashtu është vërejtur prezencë e shtuar e fotove dhe e videove të montuara të cilat po ashtu ka ndikuar në formimin e opinionit në mënyrë të gabuar kur bie fjala për luftën në Ukrainë. Një komponent me rëndësi që kemi cek edhe në këtë raport është se në kategorinë ndikimit të jashtëm është aftësia e dezinformatave për të nxitur urrëtie dhe ndasi politike në Kosovë. Gjemajli Regja nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës tha se situata e tillë shtron nevojën për të nisur edukimin medial të nxënësve në vend. Trajnimi i trajnerëve edhe në shkolla për të nisur edukimin qysh në shkollën e mesme, nëse jo në shkollën fillore, në mënyrë që kjo gjenerata e re të jetë e përgatitur për t'i gjetur vetë dhe për t'i denoncuar në fakt çrregullimin e informacioneve dhe lajmeve të rrejshme. Deputeti Mërgim Lushtaku, ish kryetari i Komisionit Parlamentar për Mediat, tha se Kosova ka nevojë për një studim që do të ndihmonte gjetjen e mënyrës më të mirë të rregullimit të medias online. Kam qenë pro që hapet diskutimi edhe të shikojmë rregullimin më të mirë. Të bëhet hulumtim se si janë rregulluar në Evropë çështjet të tilla, rregullimi i medias online, sepse e dim shumë mirë që fatkeqësisht mediat online kanë hapësirën më të madhe që të kenë disa lojme që nuk i verifikojnë dhe pastaj me disinformimin e tyre mund të dëmtojnë një pjesë të caktuar. Artikuj me informacion të shtrembëruar sipas këtij studimi shfaqen edhe në lidhje me gjykatën e posaçme për krime lufte me Selin në Hag, bisedimet Kosovë-Serbi dhe pandemin COVID-19. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, në vitin 2021 shpeshtësia e përdorimit të internetit nga qytetarët gjatë ditës shkon deri në 80%. Kjo sipas të gjeturave të studimit e rrit mundësinë e shpërndarjes së madhe të artikujve rrjedhimisht edhe të atyre me informacion të shtrembëruar. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.